Kryeministri Edi Rama gjatë rubrikës Sy më sy është përgjigjur komentuesve. Ai ironizoi opozitën duke thënë se proceset hetimore janë shpresa e vetme e kënaqësisë së madhe dhe moçaleve të vogla, teksa tha se Partia Demokratike shpreson që s'pak të shkrijë PS-n. Rama përmendi se ishte partia e tij, ajo që bëri reforme në drejtësi. Ku i ke parë ti aslan këto dorëheqjet me asociacion, se nuk të kuptoj fare. Unë e di që tani më kjo historia e proceseve hetimore dhe proceseve gjyqësore është shpresa e vetme, jo vetëm e kënaqësisë së madhe, po dhe e moçaleve të vogla. Se atë që nuk e realizojnë dot në fushën e ballafaqimit elektoral me popullin, duan ta realizojnë, mendojnë se mund ta realizojnë, nga një anë duke nxitur SPAK-un dhe duke shpresuar që SPAK-u do shkri Partinë Socialiste dhe nga ana tjetër duke bërë këtë presionin qesharak që Motej, kreu i qeverisë theksoi se spata ndëshkimit, që dukej si të ishte në dorën e drejtësisë, ka qëndruar në zyrën e kryeministrit që nga viti 1912, ndërsa shtoi se më parë, Altin Domani nuk kishte mundësinë që të bënte punën e tij, siç arriti ta bëjë tani për shkak të ndërhyrjes të politikës. Si ka mundësi që ky njeri që ka qenë prokuror për kaq shumë vitesh nuk ka thirrur asnjëherë një politikan? Ti thot hajde këtu po. Çfarë bër? Si e ke hallin? Më rezulton këtu. Apo një figurë të lartë zyrtare. Ka pas frikë? Unë nuk mendoj që ka pas frikë. Por nuk ka pas fuqi i dashur. Se ka qenë i çarmatosur. Ai dhe të gjithë ata në sistem që nuk kanë qenë pjesë e llumit që pastroi Vettingu ose e llumit që ka mbetur dhe mbas pastrimit nga Vettingu. Që ka dhe i pjesë që ka mbetur. Gjithsesi, ka qenë i çarmatosur. Sepse që prej krijimit të shtetit shqiptar e deri kur ne bëm reformën drejtësi, asnjëherë askush nuk ka bërë asnjë hap për të çliruar drejtësinë nga kthetrat e pushtetit politik, përkundrazi. Rama ju përgjigj në një komentuesi që shkruante se 6 milion euro qeveria socialiste i jep vetëm për incineratorët. Sipas Ramës, shteti nuk jep para për landfillin që të mbahet pastër Tirana.